Ti po qosh pja kallzon dikuj për mua kur un për ty s'fol, e din shumisa, astenia, veç pak, veç pak, astenia, astenia ti smajlovit nuk e dini sekret, veç un ta dini sekret. Po kurrën e kurrës orbat sekret nuk ta qet, po ti ket gati ke. Jo, una. Premtimin te edhe po e di. Çfarë? E pasa dina këto. Ti edhe vetë din se unë pasha zotin kur të folin një fjalë, edhe ti e din shumë mirë se çfarë tipi jam. Që më bën erë kur shpinës ta kësha këty, në moment që e sho. Për çka ma ke këti shpinën? Moment që e sho të arsyshme, për çka ma ke këti shpinën? Për çka? Ka shumë arsye. Jo, s'ka heq, ka arsye, ka arsye që rapat. Arsye që rapat, që rapat, që rapat. Shumë gabim e ki. Gëm të ka zhejt diçka. A i të folë si njerët ja. Po më s'ma rritë muzoni, mërgëm se kam i noti më marriti muzoni. Po më s'ma bënë, më s'më njerati me... Po më s'ma rritë zonë, mu muzoni më s'ma rritë. E di që nuk qitë. E di që nuk qitë. Po s'kam nevoj që sa me të shiton, asti mu asën e ty. Po ti ka bërtet mu i ka marrita një zonë me bërtit. A më cita më bënë nervaz, a qka ti? A i të posit të nditën si jam njësa, dhe në paske ti më bënë nervaz. Në moment që du me folë une me ty, pëse bësh nervaz të ku të dhem. Që ajo u kun ke të shpi kur ke orë, ti kur i ke bo ato sile, ajo i ka po e ato sile, ajo bile, i ka, une viç, une i kun po... Qa thu ti nashta im kun që ato diopën e im kun këto viç me provoku të rune këtyve si karakteret që shenë? Po atër... Nashta une ku mërë gudzimi me dole edhe me shojt këto, a? Bravo të kuft, po atër nuk e di... A nashta diopën e kun viç lojt mijat ato? A i kryte? Po. Po ku e di une, mu su m'intereson se për shka ke orë ti, mu m'intereson apet se ti shka po bon edhe qish po silish. A si, a ke orë ti për diom, a ke orë për dy vjet, a ke orë me provoku dikon, a s'ka orë me provoku dikon? I në sala. Alla. Hej, e maga, po të merë gjumë, ja? A po të merë gjumë? A po rina qëto halo? Shkoj ta marrë. Shmand, se unë e ho qipsin. Shmandi ve? E, a ke orë ti me provoku dikon? Jo, valo. Do nga veç pak. Orë, orë, veç tjesh me... Edhe unë gjumë. Okej, fal. Se a ke orë ti që thove me provoku dikon? A s'ke orë me provoku dikon? Musë më intereson. Unë e du me po orë, base që gjosh te kalzon vetën. A vjen ti me provoku dikon, a zvjen, ti je që ajo. Ti je që ajo sjellit e tua, që i bon, nuk janë korrekte. Nuk atë vrojnë ti sjellit e mi aqka. Mu në ashtë, a mu të me mbrojnë e sjellit e jo tja? Ka mund si më re, po unë e për të tham, edhe mu. Unë e për mërgimin duhet me mshel gojem, puna se mërgimin duhet me mshel gojem, puna se mërgimin duhet me mshel gojem, puna se mërgimin duhet me to sjellë që i ki te, ti e din që sëmë përshtatën. Jo që sëmë kam përshtatë që ti, po ti e di që edhe për para, se herë do sjellë sëmë kam përshtatë, ti ku më thonën. Oke, oke, bo, sjellë. Mjarë ka të mujë që kina folin telefon. Qa? Po një me të me mu s'ki folet, se një me i dollë single, s'ki pot më lidhe mas një qikë të ismë e govit. Në shumë letë mërgim me qirë një muabe. Vesh një sen për du më të thonë. Jo, a di shka peshone tash. Unë jam të të po të jenë një arë, që unë po të ka gazoj. A di pëse s'pë du me diskutu me ty heqë. Se në jam të e po një arë para kamera më ndryshë, dhe një arë mas kamera më jam të e po ndryshë. Të që fëse e shone, su unë e di. Nuk ka qitë një, të të i ka tërmuj, pa tërmuj. Nuk e më të nësone. Një kur i në konë kështu, do me thonë njash kamira, pa morë parasysh, je konë tjetër arë. Po, e më konë shumë thmi me ty, e më konë shumë e lazrume me ty, e dhe? Veç pak, tash je tjetër, para kamira, do me thonë, ti po do me majt vetën, ti maje, mu se ullë vetën poshtë, nuk e ullë kurgjo vetën poshtë, që se folë me një djallë, e po, a ma tërë mu se shqit e moral, që me, s'po thamë që s'ki moral, a mu mu shqit ti mu këtu me këto sjellet e tua, që une e di barë për që shi... Për shfar sjellet e mërgjim, a mu shmi me të cik tre pika sjellet? Po mu shmi njëra ti mu kështo, se mu se më thuj... Që i maj që mi njërove për këpara të evin dhe mu që i burë... Na, kena folë veç 4 muj, a pas mi folë veç 4 muj... O, nuk është kjo i njërem, po kjo është që a ki folë ti aty o burë, aty që a ki folë ti... Se mu të ki fundet, oke, mu mu ka po zemra malë, oke, mirë, se pranan kë, punë e madhe. Shumë e nëllë të dëtë anësh, edhe pse onë këmë ngu shumë për shumë gjonat këmë ngu. E onë e jo? Ja, s'ke ngu. E din shumë mirë fa s'kena ki bo. Tani, e dyta... Ani, më su, shka pojnë mirë. Qërë mu, qërë mësi, kur të faljë, qërë mësi. Vete, vizë në kam qipë me këshyri e nësi, kur të faljë. E, po këshyri mësi. Tash, e dyta... Atje, që të këshyri. E dyta... Edhe qëtë sa jo mësi. Jam për shumë qëtë për burë. Po në përri që është dumër e vërë. Po anja, më kur të faljë qëtë sa mësi. Ma... Mësë më të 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 mund që mësi. Po s'jelo be mirë, se s'jam të të
fol mire. Po shumë mirë, po këto janë cilat e mia. Po çe çishto do më të po të fol. Pasha Zotin po. Fol. Hajde. Tani, nëse ti ke mujt me paraxhiku Orben. Ato momente kur ka bërtit Orba, a je nal me menu me thon pse o prej Orba? Çat momente. Çato kur im kap pa arsye, që im ni shumë kësaj si kum kap kastriotit. Çe kastriotit i kum e Kastrioti s'ka po t'faj, këm patoni faj. Po për përbë aty e tema... Po jo, dhe më thonë se ty që ato sjellet kam bo ty me kuptu, jam shumë i lumtur se si më kon lidhe me ato qika, se kur pja shota sjellet janë shumë të këqija. Po, edhe për para më kanë pegu do sjellet tua. Jo, tash, po edhe tash kër e këmë, ku me nu, ma shta të që unë ndryshu arba, këtë di unë... Po këm ndryshu me, këm bo do thina flogë, tani. Këm ndryshu në shtajmë, ma e lumë të stajmë kënë. Po shijet. Vred njëre, është me lumë të rejo. Mune është me kuptu ti mua. A jam as jam? Si. Nuk je lumë të rejo. Që unë po të kalëzaj. Pse kisha? Pse kisha se nuk e shonë. Nuk që ti lumë të një ndryshe. Ko ti e lumë të rejt, një ndryshe. Po jam e lumë të rejo. Po jo, unë. Po unë e ka bu me të ponë të lumë të rejo. Edhe e di se qëfar... Ma sporin të tyrë. E di se qëfar gjesë të bon. E di se që si kur je lumë të rejo. Në ki për sot fjallën që jam shumë keqë? Për gjësi. Unë për të thamë. Ti mund është me thamë nuk ka qashtu, unë për të thamë. Nuk qëtë lumë të rëbërë. Në farë. Unë nësë në të kalëzoj ty, apë të edhe në po. Unë e gjesët kërë të shohë me njerën që si dhe shumë keqë. Sa një është e krenorë nëse më qëtë mu poshtë? Kur njetë. Dhe të ke fundit kur gjo në askena, dhe në askena po të askena me kërë. Kur, momente se kur shprej, momente se kur shprej fjallon, që ta më pengojnë gjestet e asaj. Po lidhe kemë bëjt. Po gjestet tua, qëfar janë? Mjën regull dhe të pengojnë aty. Pre se i erdha, 4 fjall me ki thonë që së duk me mi thonë mu. Po si janë perfekt, unë arbës. A mu pëse se menon ti ketë, që ti pas në thonë 4 fjallë, edhe pëse nuk janë kur Po që hajtë ti pas në thunë, pas kam pengu. Se se menon ti vete, me thunë, ka dalë, mërgimi, pse po mi thot të fjallë? A menon ti që të thamuna të fjallë, bëq hajtë, ose bëq me t'ullë poshtë, ja, hajtë. Kur ju, qofë se t'kun po one, ti për një me, adën, më shtenë. Kur t'kun mdojsh të me t'ullë poshtë nërsi tjerve? A t'kun mdojsh, a t'kun, a, ti pa diava me lakon sitë mu, ti lakon me sërduj sitë. Hajtë kalëzëm të i mu, që fësone të kumpoj, kumpoj një orë drejtë, kumpoj një orë sinqerte, kumpoj një orë gjithë që kanë dajmeje, do me thonë, pozitive. A jo mënume të tullë poshën në herë të tja? Po që përqata mu nashta po më gjithë që po më vrojnë. Po përqata mu shosielet e tua që bosh këshe së po më ninë, thu që i kam fjallë. Se më supë, për këto shprejpi. Se më supë i tje, po edhe. E po pse ato? Ti bani më ne bani se kam. A më jo e dive që s'po tani. Tu jena në shpejt letor ku dolim prapë në njëm edhe. Pse për atë për të kam të fjalë. Në mënyra që A ke menuar një sani herë që ti duk me thon prit. Ta thirrë çat orbën edhe tuli ti diskutoj të gjona me to. A ke menuar këtë sani? Po unë. Kur bë me thirr? Çish? Kur me thirr ti? S'ke na ku se ke çit ka bllokat.